Mirëmbrëma të nderuar shikues, aty CNN të njihemi me kushtet e motit për 24 orë në vim dhe në fakt paksojnë ndishëm rreshjet në territor do të jenë prezente në sasi të pakta në veri dhe në qendër dhe akoma më të pakta në jug sonte në mbrëmje dhe gjatë natës. Edhe dita e nesër mbetet mjaft e ngrohtë, ndërkohë rreshjet do të jenë prezente afa shkurtra në kryesisht në mëngjes dhe në mbrëmje në sasi të pakta. Vetëm pas mesnatës rreshjet sërish rikthehen me intensitet të lartë. Për sa i përket temperaturave, ruaj një vlerë minimale rreth 4 gradë Celsius. Maksimumi shënon një rënjë të lehtë kryesisht në veri dhe në zonat lindore, zbret sërish në 19 gradë Celsius. Maksimumi në rang territorin, ndërsa era do të fryjë kryesisht mesatare me drejtim jugor dhe jug perëndimor gjatë gjithë 24 orësh dhjuese. Konkretisht për pjesën e parë të ditës, Shqipëria mbetet me vranësira në të gjithë shtrinë e saj, do të ketë kthjellim me fat shkurtra, sikundër priten edhe rreshje të pakta, më së shumti në veri dhe në zonat qendrore, më pak në zonat jugore. Megjithatë, paraditja dhe mesdita sjell rreshje dhe në zonat jugore. Për sa i përket vlerave termike, ruhet një minimum prej 3-4 gradësh në zonat malore, ndërsa në shtrinë perëndimore termometri qëndron në vlera mjaft të larta, nga 12-13 në brendësitë e territorit deri në 15 gradë Celsius në vijën bregdetare. Në pjesën e dytë të ditës, territori shqiptar mbetet me vranësira të dukshme, më të zhvilluara vranësira do të jenë sërish në zonat veriore dhe në qendër ku do të ketë rreshje të pakta shiu derivon në mbrëmje ku një tjetër sistem me vranësira mjaft të zhvilluara dhe me rreshje me intensitet mesatar dhe të lartë i afrohet brigjeve veri perëndimore dhe skajt verior të vendit, i cili gjatë natës dhe ditën e shtunë do të sjellë rrebesh në të gjithë territorin shqiptar. Ndërsa termometri në orët e mesditës shënon një rënje të lehtë, rënja është më e ndjeshme në veri dhe në zonat lindore ku termometri zbret në 12 gradë Celsius, për zonat malore në veri perëndim 16-17, ndërsa ruhet një maksimum prej 19 gradësh në zonat perëndimore dhe jug perëndimore të territorit shqiptar. Por çfarë do të ndodhë për 3 ditët në vijim? Dita e shtunë që në orët e para të saj rikthen intensitetin e lartë të rreshjeve në të gjithë territorin shqiptar, ndryshe nga dita e njëjtë, dita e shtunë do të ketë rreshje të konsiderueshme dëbore në veri dhe në zonat verilindore gradualisht në pjesën e dytë të shtunës, rreshjet e dëborës përfshijnë të gjithë shtrinë malore me intensitete mjaft të larta të rreshjeve të dëborës në pjesën e dytë të shtunës. Është dita e diel e cila do të mbetet me rreshje krejt të pakta, kryesisht rreshje dëbore pasi mbeten të lokalizuar në shtrinë lindore të territorit, vetëm me hëna sjell stabilizim të kushteve të motit. Termometri është ai që do të shënoj vlera mjaft të ulëta. Ditën e shtunë kemi një rënje mjaft të ndjeshme si në mëngjes ashtu edhe në mesditë, ndërkohë dita e diel që zbret në -3 në orët e para të ditës nuk ndryshon vlera maksimale, edhe dita e hënë megjithëse e kthjellët sjell një tjetër rënje të vlerave termike në orët e mëngjesit. Por çfarë do të ndodhë në gatishullin e Ballkanit? Malizi, Kosova dhe Maqedonia e Veriut gradualisht do të kenë përmirësim të kushteve të motit nga rrebeshjet e pasdites dhe të mbrëmjes së sotme. Nesër do të kenë rreshje më afat shkurtra dhe të pakta, mbeten prezente rreshjet e pakta të dëborës në zonat veriore dhe verilindore të Malit të Zi. Rreshje më të pakta do të kemi shiu në zonat jugore të Malit të Zi, dhe Kosova do të ketë rreshje të pakta dëbor vetëm në zonat e thella malore dhe zonat e izoluara, ndërsa përgjithsisht do të ketë rreshje shiu e njëjta situatë për Maqedoninë e Veriut, ku pjesa e parë ditës do të ketë prezencë rreshjeve të pakta të shiu, pjesa e dytë do të ketë kthjellime dhe vranësira. Për sa i përket vlerave termike, edhe në rajon ka një rënje të lehtë të temperaturave në mëngjes dhe në mesditë. Ka një vlerë minimale prej 0 gradësh në zonat malore të Malit të Zi, maksimumi rreth 16 gradë Celsius, edhe Kosova nesër do shënojë një vlerë minimale rreth 2-3 gradë, maksimumi do të mbetet 16 gradë Celsius. Maqedonia e Veriut gjatë orëve të parë të ditës do shënojë nga 3 deri në 6 gradë, ndërsa në mesditë përgjithsisht e gjithë Maqedonia nga 15 deri në 16 gradë Celsius vlera maksimale këto të ditës së nesme. Çfarë do të ndodhë në kontinentin evropian në 24 orë në vim? Dhe në fakt ka një stabilizim të kushteve të motit kryesisht në Europën veriore, pjesë më të madhe të qendrës, sikundër edhe në veri perëndim. Ndërsa mbeten zonat jugore përfshirë dhe me zdeun, por edhe zonën e Alpeve me rreshje të herpasishme gjatë ditës së nesme, rreshje dëbore në zonën e Alpeve, rrebeshje të shkurtra në Europën jugore, në gatishullin e Iberik, sikundër edhe në mesdheun qendror përfshir Italinë, por edhe në gatishullin e Ballkanit rreshjet do të jenë të herpasishme, kryesisht rreshje shiu por afat shkurtra. Për sa i përket vlerave termike, nuk ka ndryshime të ndjeshme të tablos termike në shkallë kontinentale. Do të ketë një rënje të lehtë të temperaturave kryesisht në orët e mëngjesit, por edhe në mesditë me rreth 2 gradë në Europën qendrore dhe në zonën e Alpëve, ndërsa kemi një rënje krejt të lehtë në Europën jugore, megjithëse do të ketë herpasere prezencë të rrebeshjeve afatshkurtra. Ky është parashikimi i motit për 24 orë të vim. Bashkëmiru pafsh.